Ndërkohë ne të nderuar shikues kemi mbërritur në minutat e intervistës për ditarin e sotëm zonja Milva Ekonomi, kryetare e Komisionit e Ekonomisë na bashkohet në transmetim. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit shumë për ftesën, mirë se u gjej. So, ekonomi po e nis me parashikimet të cilat i adresohen Shqipërisë. Ekonomia duket se ka disa sinjalizime të zbeta, të cilat së fundmi vijnë edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, por edhe nga instancat e tjera financiare ndërkombëtare që ne i kemi si referenca të rëndësishme. Për të qëndruar tek FMN-ja edhe më thjesht tek qytetarët shqiptar, thuhet se të ardhurat e tyre për frym për shqiptar do të ulen në 4.89 dollar nga 5.32 që ishën dhe rezultonin një vit më parë. Megjithatë, Shqipëria është në muaj paraelektoral dhe ju keni menduar për rritje pagash, për zërim taksash e të vëshoje ndim për fermerët me gjithë kurjen ekonomike që paralajmërohet. A mendoni se do të mbani dot këtë peshë fondesh? A nuk është një rrezik i marrë përsi për vetëm elektoralisht ky? Unë besoj që llogaritë janë bërë edhe duke pas parasysh ekspertizën që jep si FMN-ja dhe Banka Botërore, duke përdorur të gjitha burimet e dijeve dhe dënave që ka në Shqipëri, si nga Instituti i Statistikave, si nga Banka Qendrore, si nga institucionet tjera si që janë për shumë sigurimet shoqërore, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, Doganat e tjerë me radhë, që kështu parashikimet nuk janë vetëm parashikime elektorale, por janë parashikime të mbështetura mbi të dhëna. Dhe duhet të ndajmë diçka që parashikimet e mbështetura mbi të dhëna në përgjithësi janë përgjithësi e forcës së qeverisë. Dhe në këtë moment forca e qeverisë është Partia Socialiste, që kështu ajo e ka përgjegjësinë e madhe të përdorit të dhënat përpara se të bëj parashikimet për një platformë ekonomike. Dhe kjo gjë ka ndodhur, është përdorimi i të dhënave që ka sjellë këtë situatë. Ju në fakt, nëse do keni ndjekur edhe diskutimet e rrëpërshtatshme që bëhen në Bankën e Shqipërisë lidhur me rënien e GDP-s për vitin 2020, nga 8.6% që kishte parashikuar Banka Botërore, sot Banka e Shqipërisë thotë që rënia do të jetë rreth 7.4%, arsye se dhënat pasurohen çdo ditë dhe konfrontohen me realitetin nga ku ato dalin. Megjithatë, ju po më thoni se ka një plan të mirëmenduar edhe strategji, por duke pasur nga FMN-ja një sinjalizim se tkurja mund të shkojë në 7.5%, minus 7.5%, nga ana tjetër Banka Botërore flet për minus 8.4% pritshmëri të larta. A do thotë kjo se duhet marrë parasysh edhe një lloj apeli që bëhet nga Banka Botërore dhe FMN-ja që sërish duhet ketë një rishikim të buxhetit sepse ato nuk përkojnë me direktivat edhe paralajmërimet e fundit që vinë për tkurjen ekonomike në adresë Shqipërisë? Mos harojmë që Shqipëria dhe Mali i Zi janë ndër të parat më të kanosurat për këtë tkurje në rajon. Ndërkohë, pa dyshim që atë dhënat, diskutimet që bëhen me ata janë diskutime që e kanë parasysh të situatë, e kanë parasysh rënien që popson ekonomia për këtë vit, por kanë parasysh edhe injektimin që do të bëhet ekonomisë me investime publike dhe me investime që lidhen si për ndërtimin, ashtu edhe për zhvillimin e disa sektorëve të rinj të ekonomisë, siç është sektori i energjisë për shembull. Për shembull, nëse flasim për këto lekë që automatikisht do të jenë të munguara, do të rrisim pagat në shëndetësi, do të rrisim pagat në arsim, do të zerojmë të vëshën edhe tatim fitimin për biznesin e vogël. Cilat janë planet A dhe B kompensuese në planin financiar për të përllogaritur se ku do të vilen këto lekë të munguara? Pra si do t'i kompensojmë këto lekë më pak në buxhet? Tani, disa gjëra të rëndësishme ju i keni ndjekur dhe televizioni juaj i ka transmetuar. Një pjesë e shumë e rëndësishme është plani i rindërtimit, i cili është i ndarë në dy bllokët të mëdha, në ato që ofrojnë shërbime publike dhe në banesa për qytetarët. Ato që ofrojnë shërbime publike do të sjellin më shumë shkolla, më shumë qendra shëndetësore, do përmirësojnë gabinat elektrike apo gabinat e ujësjellësit. Ndërsa situata që ka të bëjë me pagesat për rindërtimin e familjeve që kanë pasur dëme në banes nga tërmeti ndahet në dy kategori. E para që injekton direkt para në buxhetin e familjeve, duke i dhënë atyre mundësi të bëjnë rindërtimin vetë, DS1 deri në DS3, kompensimi drejt për drejt. DS4, DS5, dëmtimi që ka pasur Godina, sjell me vete një plan të mirëfillt rindërtimi, sepse janë kompanitë e ndërtimit që do marrin përsipër ndërtimin e banesave. Do thotë që sektori është një sektor deri diku që ofron edhe më shumë kontrata me shërbime të tjera, siç janë ato hidraulike, siç janë ato elektrike, siç është më shumë punësim në këtë sektor për gjithë 11 bashkitë që janë dëmtuar nga tërmeti. Ky është plani i parë që do ketë më shumë
injektim në ekonomi. Plani i dytë lidhet me disa investime strategjike, siç janë ato për shembull që lidhen me ndërtimin e linjës që do të lidhë Durrësin, Tiranën dhe aeroportin, linja e krudhore, apo kompania fotovoltaike që po ndërtohet në Karavasar, që janë investime strategjike. Disa nga këto investime ka nevojë për më shumë fuqi punëtore, disa ka nevojë për më pak fuqi punëtore. Por gjithsesi, ato hedhin para në ekonomi. Përveç saj, në çdo ministri janë planet e veta të zhvillimit. Për shembull, ju keni ndjekur së fundmi që Ministria e Bujqësisë është një nga ministrit e cila është në pararoj për injektimin e fondeve në fermerë që janë edhe fermerë drejt përpunimit dhe edhe ambalazhimit të produkteve, ku janë ngritur disa vepra që janë vepra grumbulluese apo fabrika të vogla të përpunimit të produkteve mbisore. Pra ka një ritëm të ri për sa i takon investimeve në shumë sektorë të ndryshëm. Dhe vetë kompanitë private, ato që janë të mesme dhe të mëdha, kanë një tendencë drejt përmirësimit të strukturës së tyre të investimeve, sepse një gjë që tregoi pandemia ishte që kompanitë duhet bëhen gati për i shërbime, për smart things në kompanitë e tyre. Dhe kjo pa dyshim do kërkojë investime që duhet bëjnë kompanitë, që kështu do ketë një gjenerim të ardhurash në ekonomi. Një gjenerim të ardhurash që ju besoni se do të arritë të balancojë edhe atë që Banka Botërore e sheh si rrezikun kryesor që vjen nga sektori kyç shumë i dëmtuar për Shqipërinë, që është turizmi, çka automatikisht ka dëmtuar në vend konsumin, prodhimin, por ka rritur edhe pasiguritë. Ju e dini që tashmë në të gjitha ato parashikime të cilat vijnë edhe nga Banka Qendrore e Shqipërisë, por edhe nga instancat ndërkombëtare, duket që dukshëm pasiguria është rritur, shpenzimet janë zvogluar nga ana tjetër dhe qytetarët shqiptar janë skeptik kur bëjnë investime, qoftë në raport me bankat, qoftë dhe investime individuale. Unë nuk po flisja, derzani nuk po flisja për investimet private, po flisja për investimet e kompanive. Por për investimet private është natyrisht që pandemia, puna e parë që bën, mendon për çdo familje që do të uli shpenzimet e veta, do bëj kujdes për të siguruar kursime. Që kjo është një filozofi e thjeshtë e përdor çdo individ kur është përpara një situate të tillë. Dhe kjo ka ndodhur edhe në Shqipëri. Janë në një kohë që kursimet u rritën, një vit më parë, këtë vit ka nuk tregohen të dhëna akoma për kursimet e familjeve, por nuk mendohet që do ketë rritje në kursimet e familjeve. Nga ana tjetër, gjërat që kanë ndodhur me politikat e Bankës Botërore, me politikat e FMN-s, me politikat e Bashkimit Evropian, është niveli i borxhit për gjithë vendet e BE-s, por edhe për vendet e Ballkanit. Ju e dini që niveli i borxhit sot në Bashkimin Evropian, në zonën evropiane, është 86.6%. Në Shqipëri, borxhi po shkon drejt 80%-s dhe kjo është një situatë që është diskutuar gjithashtu me Bankën Botërore dhe me FMN-n, që të mbahet një borxh i lartë për këtë vit, të lejohet tavani sipërmi borxhit që të rritet dhe të shikohet ulja duke filluar që nga viti 2021, që të shkohet drejt objektivit që ka pasur Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit. Pra krijohet një frym financiare e tillë që të japi mundësi vendeve të gjenerojnë para në ekonomi dhe të hidhen në investime publike. Por duke u hedhur në investime publike, pa dyshim që sigurohet më shumë punë për familjet. Dhe themi tek zinxhiri që puna mund t'i sjellë atyre kursime, siç më bëtë ju pyetjen në fillim. Megjithatë, kur jemi tek kursimet familjare të familjeve shqiptare dhe pasiguritë që ata kanë, nuk mund të ri pa i përmendur edhe naftëtarët e Ballshit, zonjë ekonomi. Ne i pam që tashmë janë bashkuar edhe gratë naftëtare, disa po zëvendësojnë burrat e tyre më shumë se 20 ditë grevë. Ata kanë gjithashtu kërkesa sociale edhe ekonomike. Çfarë keni menduar në këtë drejtim? Kryeministri Rama tha sot se mund të flasin, megjithatë ultimatumet nuk janë zgjidhje. Ata kanë dhënë shpesh ultimatume sepse janë gjetur në pamundësi të marrjes një zgjidhje ose më saktë në pamundësi të marrjes së djersës së tyre, pagave që ata i meritojnë për cilat kanë punuar. Cilat mendoni se mund të jenë zgjidhjet alternative në kushtet ku rafineria është? Kjo është një proces negocimi, sikurse dhe zoti Rama e tha që i ka thirrur dhe ata të ulen dhe të flasin. Por duhet kemi parasysh se disa faktorë që do natyrisht ndikojnë te negocimi. Kompania është një kompani private dhe marrëdhënia punëdhënës punëmarrës është një marrëdhënie që rregullohet nga kodi i punës dhe si e tillë ajo është një marrëdhënie që i takon gjykatave për ta zgjidhur. E para, e dyta, pavarësisht se sektori është strategjik, fryma që qeveria dha për një sektor strategjik ishte në kohën e pandemisë, kur gjithë morën pagesën e luftës dhe naftëtarët
morën pagesën e luftës si individ, të cilët nuk kishin përfituar dot nga punëdhënësi i tyre. Pra u trajtuan me atë politikë që ishte politika pamshtetërore për gjithë ata që u dëmtuan nga pandemia. Dhe ky është një shembull që qeveria e ka në vëmendje. E dyta, fakti, ky është grupi i parë, do të thonë ka një marrëdhënie kontraktuale me kompaninë e vet dhe qeveria e ka në vëmendje se i dha pagën e luftës. Ata kërkojnë pagat e prapambetura dhe për këtë duhet të ketë një zgjidhje, zgjidhje që nga ana tjetër edhe vetë qeveria kërkon ta zgjidh, sepse edhe për qeverinë është një hall ajo kompani ku qeveria s'ka asnjë fuqie. Ka vetëm 15% të kota aksioneve të kësaj kompanie dhe nuk ka fuqi vendimarrje që lënë diku tjetër. Prandaj, megjithatë, zë ekonomi pavarësisht përqindjes së ulës të aksioneve, qeveria duhet të ketë instrumentat e vet rregullator për të ndërhyrë edhe në marrëdhënie me privatin, se çupa në fund të fundit është një kompani, një rafineri, gjithashtu e niveli strategjik që vepron këtu. Me 15% qeveria nuk mund të ketë, mund të ketë shumë zgjidhje juridike që mund të jetë një zgjidhje detyruese, të shesi asetet, mund të jetë një zgjidhje detyruese, falimenti, janë gjitha gjëra që duhen parë si në kundërshtrimin ligjor, po ashtu duhen parë dhe në kundërshtrimin social dhe në kundërshtrimin e gropës së borxheve që ka kompania. Prandaj ka shumë nevojë për një diskutim i cili ka kohë që ka filluar. Po ndërkohë punëtorët e naftëtarët që janë atje dhe që po bëjnë brenda në Uris nuk e zgjidhin dot procesin vetëm me këtë lloj presioni, sepse është një proces i mbartur për shumë kohë, pra duhet menduar si do zgjidhet. Mbase presioni që ata bëjnë është presioni i afatit, ka nevojë që kjo gjë të zgjidhet shpejt, por zgjidhjet janë të shumë komplekse në këtë moment. E vërtet, megjithatë, ata janë disa njerëz pa paga aktualisht, pa ujë dhe pa drita, të cilët po na flasin nga kushtet e greves së urisë, edhe presioni i kohës është besoj më i lartë mbi ta, mbi këtë kontingjent vulnerabël. Është e vërtet dhe prandaj zoti Rama i ka bërë dhe thirrjen për të ulur dhe për të dialoguar për këtë çështje. E urojmë të ketë një zgjidhje. Zonja ekonomi, meqense jeni edhe kryetare e Komisionit të Ekonomisë, besoj më takon t'ju pyes edhe për planin e propozuar nga Partia Demokratike, për cilin zoti Basha thotë se ka 5 pika që drejt për drejt lehtësojnë qytetarin shqiptar, familjen shqiptare, ekonominë dhe biznesin e vendit. Vetëm pak minuta më parë në një komunikim me mediat, tha se Partia Socialiste e ka shpërfillur totalisht, ndërkohë që ka një kosto për 52 milionë eurosh në muaj e do të lehtësonte këdo dhe qeveria shqiptare sipas tij në konditat aktuale e për balon. Pse nuk e merrni parasysh? Sepse është shumë e mirë kjo pyetja juaj. Tani Partia Demokratike ka planin e vet me cilin ajo po bën fushatën dhe ka menduar këto 5 pika. Partia Socialiste natyrisht ka planin e vet dhe në planin e vet ka vënë gjithë projeksionet financiare, ekonomike, të varfërisë, të papunësisë, të sigurimeve, të zhvillimeve, të investimeve. Zë ekonomi, me gjitha të zoti Basha, këto nuk i ka quajtur kredite fushate, e ka quajtur një plan që po ahuazon të juve si një lojë ndime vullnetare për dal nga situata ose më sakt për t'i nxjerrë shqiptarët. Për të dal nga situata që kanë shqiptarët sot, e di zoti Basha se si është situata e shqiptarëve sot? Sepse matit e varfërisë nuk janë ato aq të lehta që të dalin kështu. Matit e varfërisë janë matje që tregojnë në vërtetë se sa është konsumi dhe se si po shkon ekonomia e vendit. Ndërkohë, ka shumë sektorë të ekonomisë të cilët po fillojnë të gjenerojnë të ardhura. Ka sektorë të ekonomisë siç ke ndërtimin, siç ke bujqësinë, siç ke tregtinë, që kanë filluar të gjenerojnë të ardhura. Që është e rëndësishme. E dyta që është e rëndësishme është që politika që ndodh që qeveria socialiste në programin e vet, të themi deri në vitin 2020, ishin politika që e fuqizuan familjen shqiptare. Familja shqiptare në vitin 2019 fitoi më shumë para dhe shpenzoi më shumë se sa në vitin 2018. Dhe politika që bëri qeveria socialiste ulën më shumë pa barazinë midis të pasurve dhe të varfërve. Dhe këtë e tregoi Instati në shifrat e publikuara për anketën e buxhetit të familjes. Dhe këto janë të dhëna shumë të rëndësishme sepse treguan që familjet shpenzojnë më shumë, familjet jetojnë më mirë dhe që pabarazia është ulur. Nga ekonomi, megjithatë, a mund t'ju pyes se cila familje shqiptare jeton më mirë nëse FMN na thot sot se jetonin me 5000 e pak lek për frym shqiptari në ditë dhe tashmë do t'ulet në 4000 ca. Ku është lehtësia? Atë po ju shpjegoj që politikat që ka marrë qeveria shqiptare
deri në vitin 2020, solën një përmirësim të situatës së jetesës familjeve. Pra, ne kemi një parakusht që politika që bën qeveria Rama janë të tilla që përmirësojnë jetën e familjeve. Viti 2020 nuk është një vit i zakonshëm, është një vit i jashtëzakonshëm, sepse ka pandeminë e cila është kërcënim jo vetëm për Shqipërinë, por është kërcënim botëror. Dhe për këtë, në kohën e pandemisë, qeveria shqiptare lëvizi me dy paketa të ndihmës ndaj bizneseve dhe ndaj familjeve, dhe ndërkohë ka një plan për të dalë nga situata për të gjeneruar më shumë investime në ekonomi. Dhe prandaj plani që ka qeveria shqiptare, që drejtohet nga zoti Rama, është një plan që ka parakusht që kur arrin të bëj programimet e saja, i ka të suksesshme. Ndërkohë, plani zotit Basha është plan për qeverinë demokratike. Megjithatë, në sekondat e fundit do të duhet të mbetem sërish te zoti Basha, ju ka përmendur nominalisht emrin tuaj rreth 5 ditë më parë, duke thënë se ka dhënë sinjale dhe është menduar se ju mund të zëvendësoni zonjën Sako në krye të Bashkisë së Durrësit, pikërisht për të vënë firmën mbi atë që opozita e quan skandali inceneratorëve. Zyja Ekonomi, a ju është bërë juve kjo ofertë, a mund të jeni ju kryebashkiakja e ardhshme e Durrësit? Unë jam duke punuar në kuvendin e Shqipërisë dhe aktualisht intervistën jam duke dhënë nga zyra ime në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, vazhdoj detyrën. Jam në detyrë. Jam deputete e kuvendit të Shqipërisë. Zë Ekonomi, unë ju falenderoj që ishit sot në këtë komunikim me A2CNN. Faleminderit shumë.